përsëritet historia, pastruesja bën kërdi në banesën ku ishte punësuar, vodhishuma të konsiderueshme parash. Një grua ka përfunduar në prangat e policis pasi akuzohet për vjedhje, si që njofton policia, shtetasja Elida Kodra, e cila punonte si pastruese në një banes gjatë javës së fundit, ka vjedhur 2.000 euro, 300 dolar dhe 35.000 lek të rinj. Gjatë kontrollit të çantës së saj shërbimet e policis, gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 840 euro, 600 dolar dhe 20.900 lek të rinj. Tiranë finalizohet nga komisariati policis numër 2 operacioni i policori koduar Gratska. Vodhi shumë parash në një banes vjet në pranga ish punojnësia e mirëmbajtjes së kësaj banese. Sekuestrohen 840 euro, 600 dolar dhe 20.900 lek të rinj. Shërbimet e komisariati numër 2 në vijim të punës për goditjen e palishmërive në fushën e vjedhjes së pronës dhe pasuris, bazuar dhe në provat e siguruara gjatë një pune të mirëfill tetimore, për vjedhjen e disa shumave parash në një banes në rrugën Vaso Pasha, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Gratska. Si rezultati këti operacioni u bëndalimi shtetases Elida Kodra banuese në Tiran. Nga provat e siguruara gjatë hetimit ka rezultuar se kjo shtetase me inicialet e K, e cila ka qene punësuar për mimbajtje në banesës së shtetasit ZE në rrugën Vaso Pasha, gjatë javës së fundit ka vjedhur në këtë banes 2.000 euro, 300 dolar dhe 35.000 lek të rinj. Gjatë kontrollit të çantës së shtetases EK, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 840 euro, 600 dolar dhe 20.900 lek të rinj. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës rrethi gjyqësor Tiranë për veprime të mëtejshme.